Pinjolli dhe një familjes aristokrate të Çamërisë, Tahiri dhe Gëra, Dashamiri, një nipja detarit Veli Gëra, pjesmarës në shpallin e pavarësisë në Vlorë, vion të punoj për komunitetin Çam dhe atë Vlonjat, duke e trashëguar vlerat më të mira dhe amanetet e të parve. Shtëpia e tij ka marrë formën e një muzeumi luksoz, me një koleksion të pasur pikturash që prej portreteve fisnik të babalarve, tablove të kapetanve Suljote Arvanitas, riprodhime nga piktorët Eduard Lirë dhe Delacroix, si dhe peisazhe turistike nga qyteti bregdetar i Vlorës. Në këtë mënyrë, ai ka motivuar shumë artistë të figurës për të materializuar këtë muze të shqiptarisë. Në nxhakun e familjes Tahiri, Dashi, një njeri tetë popullore i komunikueshëm, nis të rëfejë një ngjarje të jashtëzakonshme, ndonse arkivi i jetës së tij është jetë i pasur me to. E kundërta e filmit Dueli Heshtur ndodhi kur ai tentoi të kalonte kufirin detar me një anije duke marrë drejtimin e saj dhe mbritur mëtej në brigjet italiane të Brindizit. Familjet që vinë nga Oxhaku dhe që quhen familje Oxhaku, dikush nga të parët e tyre ka bënë diçka që një jetë, zakonisht më një jetë Gjaxhaj babajtin, që quhet Veli Gëra, ku ka marrë pjesë në ngritjen e flamurit, ku këtu në Vlorë i kam edhe emrin një rrugë të Veli Gërës, dhe ne pavarësisht jemi pinjollët e tyre që ndjekim rrugën e tyre. Nga edukimi të parëve tanë, prindre tanë, ne si popullsi jemi pak demokratike, edhe me ndonim barierat së para i kemë patu qef. Dhe da kujtojmë si një tregim, si një rëfim, si ka qenë e natë apo ditë, në cilët nisët në të kundër dhe në filmit Dueli Heshtur të kalonit kufirin drejt Italisë? Paka shumë ka qenë e një tasken, si e Dueli Testu, ku në ta një dy prej tyre që erdhën me mua, punonin atje. Dhe unë isha njëri jashtëm, ku ndodhan mes natë. Atje kam parë brumosjen që i kishte bërë partia njëri jutë, ku le detyrojë për të quar në rrugën tjetër, jashtë. Ka qenë një natë edhe me ankthe, edhe me gëzime, edhe si shdo një gëzime, të në fundë. Po pasi ishin dy veta që punonin në Athanje, e komanduam së bashku Anjen dhe e kupazën e lapë të flinë i gjumë në palbetën e Anjes. Në Italinë a pritën shumë mirë. Atëre ishin në koma ligjet e Gjenevrës, a trajtuan, që aty në spostuan në Bologna, në shkolluan. Pasaj me kalimin e kohë, barjera të thuje vetë vetiu këtu edhe. Po, pritje më të bukur e kemi patur nga disa të mërguar prej 20 vitesh. Emigrant e parë që kanë ligu me Metalemi, me të. Ata në kanë pritur shumë mirë. Doktor Mehmet Mjali, ka qenë nga të parët. Gjetur shumë mirë. Po të thuaj se edhe kalabrezët nga pritur së si shqiptarë. Prekja e kësaj andre të lirisë kuptohet bërë i jehon në shtypin e kohës, edhe portretet nga fotot e vjetra bardhezi flasin me gjuhën e të vërtetës. Mediat vëndis folën, disa media. Bles po këri di gjuar atë batutën që folë atëre do në nuk duhet t'jap gjërë politikë, që duham të largohemi nga komunizmi, duham të tërë putë, të tërë gjumë dhe të tërë të flasim kundra komunizmi. Dashi është njëri i detit, si notar, a i njëhet ndër kampionët e Vlorës. Për këtë të shmollë e fakti se kur mbriti kampion italian Paolo Pinto në Shqipëri, a i ishte një prej shoqëruesve më dinjitos të ti. Për më tepër, Dashi nuk haron të shprehë mirënjohjen ndaj mjeshtrave të vjetër të sportit, të cilët i mësuan sekretet e notit. Historikisht, unë jam skelar,
Se ti jesh skener, do t'jesh i pandar nga deti. Qënë me ta ku ishim pioner me të rritë pramortarit, ku më të kujtoj janë i Ondron, Liro Kreshpën, kanë qenë profesorët tanë. Kemi notuar, po, si gjithmonë. Si e mbani mëndardhjen e Paolo Pindos? Më kujtojt që ka ardhur shumë i lodhur dhe pati dhe incident në hotel. Ka qenë hoteli Adriatik, që ndodhe të agjensie vjetër sot. Më kujtojt prap një, po thua ishe efort si më t'i quaj me, e një shoku tim që a i si jeton më, nga komuniteti qamë që e pajtim Fejimi, i cili ju drejtua autoriteteve që ishin të klubi sportiv atëherë. Me gjithë të notë që kemi bërë, pra Patri Gjane do amë në shpisë, ka për Neno i Lazaj, edhe i zorë për jashtë, jashtë e gjithë veturëm. Kjo lidhje e kahershme me detin, për të cilin Dashi shprehet se është edhe i frikshëm dhe i paparashikueshëm, ky dy luftim i hershëm në përparimin e tokës ndaj ujit shpërfaqet në portin e ri të Petroliferas, pran pyllit Vlonjat të Sodës. Atje Dashi pas vitesh rikthimi në Shqipëri, ndërsa shqiptarët e tjerë rendnin drejt emigracionit, ai vendosi të punojë për vendin e tij. Në këtë port gjigant të zhvillimit evropian me ndryshime të dukshme të shpejta, si një rekordmen i konstruksioneve të qëndrueshme portuale dhe përvojën italiane mbi shpatulla, arriti të krijojë diga të cilat janë të pakrahasueshme edhe me ato të ngritura në diktaturë.